Shëndetjet e dashur nxënës dhe mirë se po takohemi sot në orën e gjuhës shqipe. Njësia për ditën e sotme është eseja kreative. Le të fillojmë. Çfarë është eseja në përgjithësi? Eseja është një lloj teksti përmes të cilit dikush shpreh bindjet, mendimet dhe ndjenjat e veta lidhur me një ide, me një përjetim, me një njeri, me një libër apo çfarë do qoftë. Fjala ese vjen nga frëngjishtja dhe do të thotë të provosh apo të përpiqesh. Eseja është një lloj shkrimi i cili përmban informacione, opinione, sugjerime, arsyetime e të tjera. Për ese janë të rëndësishme tema, qëllimi dhe lexuesi apo dëgjuesi. Eseja si tekst është një gërshetim i letërsisë, shkencës dhe gazetarisë. Po çfarë është eseja kreative apo ndryshe shkrimi kreativ? Shkrim kreativ është çdo shkrim që shkon përtej kufijve të formave të zakonshme të shkrimit profesional, gazetaresk ose formave teknike të shkrimit mbi letërsinë. Shkrimi kreativ shpesh definohet edhe si shkrim letrar, sepse autori krijon ngjarje, krijon skena dhe karaktere, ndonjëherë krijon edhe një botë të tërë. Fjala kreativ definohet në mënyra të ndryshme si aftësi për të krijuar, produktiv, imaginativ, e të tjera. Tradicionalisht, kreativiteti është shoqëruar me shpjegimin të bësh diçka me dorë, apo të krijosh gjëra të tjera, të reja, ndryshe nga të tjerët. Cili është qëllimi i shkrimit kreativ? Shkrimi kreativ është një model i projektuar për të nxitur hapjen e kufive mendore të njerëzve. Qëllimi kryesor i shkrimit kreativ nuk është të informoj, theksoj edhe njëherë, nuk është qëllimi të informoj, por të ndez emocionet e lexuesi. Për shembull, një shkrimtar përdor ngjarje, imazhe dhe njerëz për të dhënë emocione. Dramaturgu përcjell dhe nxit emocionet përmes veprimit dhe dialogut. Romancieri shpreh ndjenjat e tregimtarit duke përfshirë edhe lexuesin në to. Ndërsa kolumnisti i revistës komenton mbi njerëzit dhe jetën e vërtet, duke nxitur kënaqësinë apo shqetësimin e lexuesit. Mirë po kufijtë ndërmjet shkrimit kreativ dhe atij informativ ndonjëherë janë mjaft të paqartë. Edhe pse shkrimi kreativ ka të bëjë me krijimin e efektit emocional, ky shkrim ndonjëherë mund të përcjellë edhe informat apo informacion. Aspektet kryesore të kreativitetit. Eseja kreative është një shndrim specifik i gjuhës së përditshme në gjuhën e artit letrar. Gjuha është material që përdor artisti letrar, ashtu si që janë ngjyrat për piktorin, apo argjili e mermeri për skulptorin, ose materiali ndërtimor për arkitektin. Eseja kreative ndonjëherë mund të shmanget rregullave të ngurosura gjuhësore. Fjalët e gjuhës e esejës kreative zgjerohen me kuptime të tjera leksikore, marrin domethënie të re që nxisin dhe emocionojnë lexuesin. Shohim disa veçantë të esejës kreative. Gjuha e esejës kreative ka funksion estetik. Eseja kreative përdor kuptime të figurshme të fjalëve. Eseja kreative shpreh emocione, dhe eseja kreative ka karakter imaginativ apo imaginar. Në fund të asaj që ka u tha, mund të përmbledhe me pak fjalë njësinë eseja kreative. Eseja kreative është një tekst në të cilin autori shfaq kreativitetin e tij duke shprehur mendime dhe emocionet e veta. Eseja kreative apo dhe krijuese mbështetet në përvojën personale të autorit, me çrast imagjinata dhe originaliteti i tij del në plan të parë. Në këto ese, autori krijon ngjarje, skena dhe karaktere për çfarëdo objekti apo teme. Synimi parë i shkrimit kreativ është të ngjallë emocione, andaj një ese kreative mund të konsiderohet e suksesshme nëse personi që e lexon atë nuk e kupton thjesht ato që është shkruar, por e ndjen atë. Andaj ngjësia është një detaj kryesor të esejës kreative. Në fund të dashur nxënës, keni detyrat e shtëpisë. Në fletoret e juaja
do të duhet u përgjigjeni tri pyetjeve. Pyetja e parë, çfarë është eseja? Pyetja e dytë, çka kuptojmë me fjalën shkrim kreativ? Dhe pyetja e tretë, cili është qëllimi i shkrimit kreativ? Të dashur nxënës, ishte kjo nisje për ditën e sotme. Uroj ta keni kuptuar dhe përvetësuar. Mirëmbetshi.